Në qoftë se në Shqipëri do lejoj hapja shpive publike, cili politikan me ndoni se do shkonte i pari? Se Liberisha, se i ka kërku pjeshka me lesh. Kur i ka kërku? Kur ka qenë kryeministër. Po, i ka kërku pjeshka me lesh, po të hapet... Po, nuk është pak në mosha i për të shkuar? A, pak në mosh, po të shtimo mjen pleqëri se sa më rini. Sepse pleqëria që amosh shumë, se sa më rini. Se rinia nuk e di me lujtë mirë timonin, kurse pleqëria ka qenë shoferi vjetër. A e kupto? Pa, a do e mjerë të lullëzim bashkë me vete? Po me ndim në bashkistë të bënda të lullëzim bashkë, se puna bëtë me brigatë, je pa brigatë. Pa, unë të shkëm qëjtë pari. Ti, ti si politikan? Kusat e se shkëm bënda? Po së njof. Se shkëm që njof? Se do shkoja ti, se do shkoja? Për që do shkoja? Për bë qef. Po në qëfë se do mirë një politikan, si shok me vete, këtë do mirëja? Do me e Liramën. Po pëse e Liramën? Po sa është i gjatë? Po është i martuar. Po mi pëse, të në mos jam i martuar. Po pëse? Po sa e është i tyre që? Po shumica po do shkori. Po i pari fare kush do shkante? Ta? Po ta qenë me histeri, kusat? Re e mbraqe. A i më duke të shumë i paplacu nga anës seksuale. Po nga e ke kuptu ti këtë gjë? Shifrët nga gjatësia. Në më thënë nga gjatësia i duke ti paplacuar ndikon. Pra nda i nuk është zjatë urtua ti? I ka mungu shumë. Oke. Pak të fyrë dhe ka vendurin dhe kërëministë. E Dirama? Po a i ishë martuar? Shka nga të ndrojnë prapë, e shë ndrojnë, edhe pa të shë nga në ndrojnë. Si? Po ti do shkoja? Jo, së pranoja një. Më së pranoja sirë? Jo, që ati do lekë, më shkom lekë. Po ti ishte falës, do shkoja? A, shë falës vetëm nëse. E Dirama. Se? Po është me iri nga të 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 Gjitha ta që do ishin më të rinjë, ose nuk do kishin bashkëshorte, ose... Po, kjo është gjithë. Mirë ju kush është? Nuk jetoj këtu dhe nuk jeti aqë mirë ata. Për shumë dhe Dirama, do shkonte apo jo? Dhe Dirama i pari do ishte. Po, a ishë mërtuar? Ska problem, a i kalon gjitha. Kike, besoj se që gjithë. Po, pse dhe gjithë? Që pëse shë liqme? Të gjithë politikanët? Po si që njerës të ata? Edhe ta që janë të martuar. Se di për të fjesë. Po më thua një emër. Dhe ishte diskriminuse në dhe ati personit, duke qenë se se një personalisht. Nuk kam koment për këtë. Në që se jeni interesuar, jep të vitë rrisë për shërimet. Po. Jam doktor të bashkërimet njënore. Se zonë të dhe. Ti vetë shkoja? Së kam shansë. Po gjithë, po pëse ata vazhdojnë prapë, pëse? Ata pa qenë ata hapë. Të gjithë? Po në krye kush do ishte? Kush do ishte në krye? Kush po i di se kush janë krye? Edhe ata që janë martuar të shkonin? Pse, që kanë? Si që kanë? Janë martuar? Bajnë, së mos i nalon në gjo. Ti do shkoja? Unë? Pa. Në që se do të ftonin të ata për shumë të shkoja me ata? Po, cikë.